Miri, kthehemi, vazhdojmë ende për të biseduar për ngjarjen e cila sigurisht ka bërë të reagojë gjithë rrjetin, një dhunë e vazhdueshme ndaj një fëmie gjatë kohës që ai shoqërohet nga një person i rritur, nga një zonjë, nga një vajzë. Nuk dihet ende nëse është nëna apo jo, sigurisht që dyshimet e para kanë qenë që është nëna ajo që e dhunon në rënd fëmijën, duke filluar nga shuplaka e deri tek dhuna fizike, akoma dhe më rënd duke qelluar edhe me shema. Gjithsesi, për të mos u ndalur ende më shumë, ndonjëherë her pas here do duhet që ta shoqërojmë edhe me videon, pavarësisht se ajo është blur për të mos e rënduar më shumë situatën tani herët në mëngjes, po gjithsesi duhet për të parë dhe për të reflektuar. Le të jetë një lloj momenti reflektimi për gjithë. Sa denoncohen këto raste dhe çfarë parashikon ligji, do kemi mundësinë që ta flasim me Nexhi Beqirin, avokaten. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Vazdojmë ende që jemi me Suela Koçibellini, aktiviste për drejtat e fëmijëve. Është larguar Mirgiti, po e falenderojmë shumë që ishte në pjesën e parë për të biseduar në lidhje me këtë video. Nexhi, sa reagojmë? E para njerë, se ju ndoqa pak. Po. Në pjesën e parë, ajo që shihet është shumë pak në krahasim me çfarë ndodh brenda katër mureve të shtëpisë. Dhe ky është një konkluzion që e dinë mbar bota. Ajo që dohet theksoja njëkohësisht është që njerëzit janë shumë të gatshëm të shkruajnë në rrjetet sociale, se është një gjë që është shumë e lehtë, shumë e kollajshme, dhe kur janë dhe pa punë, rrinë dhe me orë të tëra në rrjetet sociale, dhe natyrisht që atje prononcohen shumë kollaj. Kurse kur është puna në ballafaqimin konkret, kur e shikon diçka që ndodh, qoftë te komshia, qoftë në oborrin e pallatit, në rrugë, në supermarket e tjerë, njerëzit ju nuk janë të gatshëm të konfrontohen, e jo thjesht sepse nuk e quajnë në një obligim qytetar, por njëkohësisht ndonjëherë ka dhe raste kur bëhen vetë viktimë, si që ishte dhe rasti djeshëm, par djeshëm në Gramsh, që hynë për të ndarë, dika tjetër dhe mundet bjesh viktim e kësaj. Pra ne dhe njerës ndo njerë hezitojnë se thonë zdihet se qarë mund tjetë a njeri u aty. Kam frik, po, pra kam frik se mund të bjen viktim e kësaj. Por këtu është rasti pak më ndryshe, dhe më thonë ishte një rast që njerëzit e kishin parë, po unë duhet them diçka edhe më tepër, kështu e ndjej që duhet theksuar kjo gjë. Kishte një rast konkret, evident, shumë i rëndë i dhunës që ushtrohet ndaj fëmijës. Unë doja të plotësoja diçka në ato që u tha këtu, që sipas një psikoanalisti të rëndësishëm amerikan i cili ndjek problemet e fëmijëve, prindrit janë dhunuesit e parë të fëmijëve. Pse? E para njerë që çdo fëmijë do të ishte i lumtur të rinte nga dy prindër që janë me gjithë kondicione, me gjithë kushtet e mrekullueshme. Jo thjesht kushtet ekonomike, por në radhë të parë nga dy prindër të cilët janë, si thua, siç e thot populli shqiptar, janë racë mirë, racë mençme, e bukur etj. Që do thot janë njerëz të, si thua, që kanë përgjegjësinë e dur, kanë mendimin e dur, kanë formimin e dur për të rritur dhe për të edukuar fëmijë, të denjë për të qenë prindër. Pra, ata vetë dhe të rritur fëmijë që janë të rrethuar me dashuri, kjo është themelore. Pa. Dhe pastaj me kushtet e ndryshme respekt, ekonomike. Respekt, dinjitet, por me gjithatë, bota ka provuar që pavarësisht, si thua, kromozonet që merr nëpërmjet prindërve, nëpërmjet trashëgimisë, ajo që është e rëndësishme është vullneti, këmbgulja që njeriu të arrijë, sepse shoqëria sot është shumë e zhvilluar, të arrijë që të ketë vetë formimin e duhur, pra të progresojë, të jetë një njerëz që është i dobishëm në shoqëri dhe që ai në çdo moment të jetës, si thua, me përgjegjësitë veta në përputhje me moshën, me detyrimet që ka ndaj familjes, ndaj vetes, ndaj rrethit shoqëror, ndaj shokëve të klasës, të shkollës e tjerë. Pra, përgjegjësitë e shpirtit që sillesh në jetë një fëmijë. Këtu do të ndalësh me sa po kuptoj. Atëre do dalë ka ajo që është shumë e rëndësishme. Që domethënë fëmijët vinë në jetë nga dy prindër, po nuk janë ata përgjegjës që pikërisht lindin nga dy prindër që s'kan përgjegjësinë për të quajtur prindër. Pra ju gjithë një konvenon, pra shkon në të njëjtin hap, në të njëjtën, si thua, simetri, lindja e fëmijëve me përgjegjësinë, me aftësinë e prindërve për ta bërë këtë rol si duhet ndaj fëmijëve të tyre. Mendoj se vëmendja e shtetit, e shoqërisë, e opinionit publik tani duhet të spostohet pak, të futet thellë në problemet që ka familja shqiptare, e rritja, edukimi i fëmijëve.
kujtojmë i vonë për edukimin e fëmijëve, kur ata kanë shkuar 10 vjeç, 12 vjeç, dhe kur ata shfaqin problemet e para, atëherë ndërhyn familja dhe atëherë stresohet, acarohet, që si po ndel fëmija nga duash. Ndërkohë që edukimi fillon që kur është që sa lind fëmija, që një vjeç, 2 vjeç, do i duhet ta vendosësh pranë librave. Duke sikur nuk kupton, po kupton gjitha, është si ju është frëngjerë. Un kam 4 nipa dhe mbesa dhe dita bëj dhe dallimin të rolit prindëror të secilit në të tre familjet, domethënë të dy vajzave dhe djalit, rolit të prindërve në edukimin e fëmijëve. Pra është një proces që unë e shoh, si thua, e kam prekur në çdo moment përveç atyre që kam bërë vetë. Është pasqyra e prindërve, ta marrësh të shprehja. Komplet, komplet përgjegjësia e prindërve për të rritur mirë fizikisht, mendërisht, për të rritur emocionalisht mirë fëmijë. Tani pse përmenda këtë të momenti tani? Në Shqipëri nuk i njohin ato që ka ligji. Në që kuptim? E para njerë, kur ka një nën që dhona fëmijën, e pari është burri, i cili duhet kërkoj urdhëmbrojtje, ndaj, do më thënë, për këtë fëmijë. Pra duhet bashkëshorti i pari fare? I pari fare, sepse është përgjegjës ligjor për fëmijën që është 9-18 vjeç. Do më thënë, ai mund të kërkoj që nëna t'i qëndroj larg fëmijës, siç merret një vendim gjykate, kur kërkohet urdhëmbrojtje, pra të kërkoj urdhëmbrojtje për fëmijën. Nuk e bën, nuk e dim se ç'i larg në gjykurën e një shtëpi. Atëre, ky është një ky është një dhënuesi gjithnjë me përmirësimin e ligjit në dhjetor të vitit 2021, gjithnjë që në momentin e parë kur gjykata policia dhe pasaj gjukata me një vendim e përcakton se kush është dhunosi dhe kush është viktima, direkt viktimën e heq nga i ambient. Pra nuk duhet të rrim me viktimën dhunosi. Kjo është pak e vështirë se ne kemi parë rastin vështir, që po, e dim që kemi qëndruar në një shtëpi. Por, edhe që të rrish kshu, pas një lloj reagimi. Pra ti thua që i pari fare duhet të jetë babai që të reagojë. Sepse okay. Është përgjegjësi ligjore okay. Ai. Atëherë do bëjmë një do ndalemi tek një detaj. Ende jemi me dyshje nëse është nëna apo jo. Pra, ende nuk dihet nëse është nëna apo jo. Ne kemi dyshuar që ditë që është nëna. Megjithatë, do kemi mundësinë që të lidhemi vetëm pak me korrespondentën tonë, Klorida Gjuzi në Durrës, për të kuptuar se si është zhvilluar kjo ngjarje, pra Klorida, cilat janë të rejat nga kjo ngjarje, sa ka avancuar policia në bashkëpunim me prokurorin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Flori, mirëmëngjes Greta. Në fakt nuk ka avancuar fare, pasi gjatë pasdites së dieshme ne kemi pasur mundësi të komunikojmë me përfaqësuesit e policisë së Durrësit për të pësuar më tepër detaje lidhur me faktin fillimisht nëse janë pamje filmike të vërteta apo jo. Kemi pasur mundësi të komunikojmë dhe të pyesim për detaje lidhur me në çpik është hetimi momentalisht që flasim, megjithatë në një njoftim të lëshuar, një njoftim zyrtar të lëshuar për mediat, policia ka bërë ditur se ende vijon punën për kërkimin dhe identifikimin e shtetasesh që shfaqet të pamjet filmike. Kësaj nuk kemi asnjë informacion lidhur me faktin nëse është apo jo nëna, megjithatë, sido që të jetë është një ngjarje e rëndë që ne në fakt kemi raportuar jo pak herë nga Durrësi raste të keqtrajtimit të fëmijëve, çka do të thotë se problemi nuk është i izoluar, nuk kemi të bëjmë me një problem që po ndodh ka ndodhur apo është bërë publik to ditët e fundit, por është rritur Kur mendohet pakera, se mund të ketë nga Durrësi për mënyrën se si fëmijët trajtohen. E thash në fakt që nuk ne kemi pasur shumë pyetje që e kemi drejtuar institucionit policisë, por nuk kemi pasur ende asnjë përgjigje për shkak se hetimet vijojnë dhe ata vetë ende nuk kanë asnjë informacion që mund t'i ndihmojnë në zbardhjen e plotë të gjithë ngjarjes. Policia nuk kemi gjithashtu e ka marrë vesh nga mediat këtë ngjarje, por megjithatë policia edhe në njoftimin zyrtar të lëshuar për mediat ka njoftuar se kanë qenë pikërisht pamjet filmike të publikuara në rrjetet sociale, ato që kanë zbuluar ngjarjen e rëndë dhe më pas kanë sjell edhe fillimin e hetimeve nga drejtoria vendore e policisë Durrës. Pra nuk ka pasur asnjë denoncim më herët apo nuk është dërguar në organin e policisë ngjarja. Vetëm në rastin e publikimit të pamje filmike në media ka bërë që kjo e fundit të reagojë dhe të nisë hetime. E thash në fakt dhe më kot, policia ka informacion që një... Po, vazhdo. Jo, vazhdo mbyllë se do pyes edhe për diçka që nisi në fillim.
Policia ka informacion për ngjarjen, por për shkak se ndoshta vetëm ditën e djeshme u bë publike, ato nuk kanë mundur ende të bëjnë identifikimin e kësaj shtetaseje. Megjithatë, policia ka mundur të marrë kamerat e sigurisë dhe ka zbarkuar në zonë për të mësuar më tepër detaje, por sigurisht të gjithë vendimin përfundimtar apo zbardhjen e plotë të ngjarjes do ta bënte pikërisht identifikimi i shtetasesë që shfaqet në video. Dëshmitar okular ka pasur shumë, megjithatë ende asnjëri prej tyre nuk është identifikuar nga policia, çka do ta bënte më të thjesht sigurisht identifikimin e shtetasesë që shfaqet në video. Do të duam që të ndalemi pak. Ndoshta për të përfshirë, sepse të thuhet që policia ka shkuar në terren për të marrë kamerat e sigurisë. Pra flasim çfarë ka raportuar deri më tani policia dhe nuk është identifikuar askush. Këtu tani jemi në dy situata. O janë marrë kamerat e sigurisë dhe identifikohet personi në fjalë, ose nuk dihet ende se ku ka ndodhur. Ndërkohë nga ana tjetër duket sikur policia dhe ka thënë specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Durrës kanë referuar materialet në policë. I kanë dërguar domethënë. Cilat materiale janë referuar? Ende nuk dihet se cilat materiale. Kam lexuar në informacion orët e vona mbrëm natën që është identifikuar personi. Ja, ndeshta dëgjoj vetëm pak zonjën Exhi dhe direkt. Unë në të nërët e vona kam lexuar që është identifikuar personi dhe ka filluar ndjekja penale për dëmtim të fëmijës, dhunë dhe fëmijës. Ku e lexove këtë një shtrajtim në një portale, kam lexuar që policia e ka identifikuar pas... A, ke lexuar në portale? Në portale, po nuk e kam të qarë, po si pas portalit, si kur policia dhe ka denoncuar këtë gjë, por ke shtrajtim të fëmijës që parashikon në bazë të nenit 140 të kodit penal, dhe që parashikon një dënim nga 3 muaj deri në 3 vjet. Por unë mund ta trajtoj pak... Sa ta pyesim pak kolegën, sepse ajo kishte për të thënë diçka lidhur me pyetjen që bëri edhe Flori. Flojda? Në fakt, policia ka theksuar vetë në njoftimin që ka lëshuar për media që vijojnë kërkimet për identifikimin e kësaj shtetasi. Megjithatë, unë e thash, materialet që mund të jenë referuar kanë vënë pikërisht me kamerat e sigurisë. Durrësi është i vogël dhe mjafton të shohësh kamerat e kupton se në cilën zonë të Durrësit bëhet fjalë. Dhe informacioni është që kemi të bëjmë pikërisht me një prej pikave të lagjes numër 13 të zonës së plazhit. Kështu që ka qenë fare lehtë të zbulohet vendi, por do të jetë shumë e vështirë për të zbuluar identiteti i saj, sepse janë pikërisht fakti që nuk kemi më dëshmitar okular, nuk mund të zbulohet më tepër prej këtyre të fundit, por mbetet gjithçka në atë që pamjet mund të transmetojnë dhe sa mund të ndihmojnë ato për identifikimin e saj. Megjithatë, nuk është mision e pamundur, policia edhe më herët ka identifikuar raste të tilla. Është identifikuar që është në lagjen 13 në zonën e plazhit, ku është pak a shumë lagja 13? Kjojda, për ta kuptuar edhe ne që nuk jetojmë ndoshta. Lagja 13 është pika... Po. Lagja 13 fillon që nga ura e Dalanit në drejtim të konvaleshencës dhe përfundon tek përroja Gajt, aty ku në fakt shtrihet e gjithë via bregdetare e Durrësit për të kaluar mandej në Kavaj apo në Golem. Dhe pikërisht në këtë zonë, kamerat e sigurisë tregojnë vendin ku mund të jetë parafërsisht. Më pas janë pikërisht vajtja në terren dhe këqyrja apo bisedimi me qytetarë të ndryshëm apo biznese të zonës, të cilët mund ndihmojnë me kamerat e sigurisë, ato që mund të japin më tepër informacion dhe mund të zbulojnë vendin ku ka ndodhur e gjithë ngjarja. Por e thash, janë shumë hetime që duhet të kryhen, janë shumë kamera që duhet të këqyren derisa të mund të arrijmë në një rezultat konkret që ka të bëjë pikërisht me identifikimin e kësaj shtetasi, sepse e theksoi policia vetë të paktën në informacionin zyrtar që ka lëshuar për media, ka bërë të ditur se vijojnë kërkimet për identifikimin e kësaj shtetasi. Në rast se do të ketë zhvillime të tjera që kanë të bëjnë pikërisht me arrestimin e saj, ndjeke. Po për sa i përket ndihmës që jepet në komunitet, Tirana dhe Durrësi reagojnë ndryshe. Pra Tirana via Verde reagojnë ndryshe nga Tirana rrethe, jashtë saj, Tirana nga Durrësi ka reagimet ndryshme. Si është atje në komunitet? Ndoshta edhe pak mundësia dhe mentaliteti. Se po e diskutonin pak në pjesën e parë me dy të ftuarit. Në fakt, nuk ka nevoj të ta komentoj unë, kushdo që ka parë videon apo që mund të shoh videon e kupton mendsinë e rasteve të tilla. Qytetarët kalojnë pa reaguar, pa ndërhyrë, sepse vijon të jetë, madje ne kemi pasur një komunikim edhe me drejtoreshën e shërbimeve sociale në Durrës, që vijon të jetë mendësia që secili është për hesapin e tij, secili shikon interesin e tij, secili shikon ngjarjet që i prekin atë. Nuk ka pasur ndërhyrje nga qytetarët, nuk ka pasur denoncim që është dhe më e rënda.
nga qytetarët, pasi policia të gjithë ngjarjen e ka mësuar nga rrjetet sociale. Nuk ka shkuar askush, apo nuk ka telefonuar askush, që të bëjë një denoncim dhe jo mandej të ndërhyj apo të ndihmoj foshnjën, fëmijën. Këta të falenderojmë për raportimin dhe besoj do të kemi informacione të tjera në vazhdim sa i përket hetimit që ka nisur policia. Mirë, tani e hapim bisedën në vërsësi të informacioneve që na dha Klojda. Ende nuk dihet, pavarësisht informacionet nga kamerat e sigurisë janë marrë, por sërish nuk kemi persona të identifikuar. Ne kemi raste që nuk janë zbuluar vrasjet. Kështu që dovonohet zbulimi i kësaj situash vepre penale, do më thënë nuk na shqetson si na shqetson që nuk janë zbuluar vrasje të cilat ka qenë shumë të ronda në Shqipëri. Me gjitha të... Po normalizohet thua, këto raste thua janë të normalizuara? Këtu po dalë. Problemi është i gjitha tyre rasteve që nuk denoncohen. Tani si funksionon jashtë edhe si është situata këtu në Shqipëri. Përgjegjës për rritjen dhe edukimin e fëmijëve janë me ligj. Në më thënë, edhe në bazë të kodit të familjes në një ka të përcaktuar qartë janë dy prindrit. Por ama është dhe shteti i cili me institucionet e veta është përgjegjës për jetën, për shëndetin, edukimin, shkollimin e fëmijëve. Çfarë do ndodhte jashtë në gjenerasë do ishte ky lloj imazhi? Çfarë do? Unë nuk flas vetëm për këtë imazh, por të gjithë janë dëshmitarë, që nga shkolla, që nga familja, në rrugë, në aktivitete të ndryshme, që ka fëmijë që janë të dhunshëm, janë të dhunuar dhe ata një ditë bëhen dhe të dhunshëm në shoqëri. Atëherë, ka njerëz që shikojnë këto fenomene. Si denoncojmë, si është bashkëpunimi midis atyre që janë përgjegjës për këtë problem. Ja është çfarë bëhet në këto raste, po për të kuptuar pak edhe situata në Shqipëri. Në rastin më të parë, në rastin më të parë, në qoftë se në shkollë, një fëmijë shkon me një shenjë, me një hematom, qoftë se është i mërzitur, ai fillon që të mos mësojë në shkollë, vjen si i përgjumur, nuk është i trishtuar, është i mërzitur, atëherë puna e parë e mësuesit që është si, qoftë është në fillore, qoftë është në shkollën tjetër, edhe i mësuesit kujdestar dhe pasaj i asistentit social në shkollë, i psikologut që është në shkollë, etj, është që thërret pra prindin, është detyrimi i parë, në mënyrë që ta vëjë në dijeni se çfarë problemi ka, pse fëmia është në këtë gjendje. Dhe në qoftë se e shikon që kjo gjendje vazhdon, hyn edhe më tepër, ka një bashkëbisedim më të thellë, që keni probleme në familje, çfarë ka ndodhur. Dhe në qoftë se shef që ka shenja dhune që janë të dukshëm, përveç asaj dhune emocionale, psikologjike që ndoshta shihet thjeshtë trishtimi, mërzitja, tërheqja nga mësimi, mbyllja në vete etj., atëherë me njëherë denoncon në polici. Thot, ne shohim që ka një problem në familje. Dhe është detyra pasaj e policisë që të verifikojë me mjetet e veta që ka probleme, ka dhunë në këtë familje etj. Dhe në rast se ka, pra jemi në fazën apo në situatë hipotetike që ka dhunë, çfarë ndodh? Në qoftë se ka, njoftoi fëmia, ashtu. Në qoftë se ka në burg, çfarë ndodh? Në qoftë se ka, atëherë kërkohet një në rast të parë. Në rast të parë kërkohet një bashkëpunim që të zgjidhet situata. Nëse rasti është flagrant, atëherë policia e ndjek dhe merr në përgjegjësi penale pikërisht prindin i cili ka ushtruar dhunë. Ka raste dhe më të tjera që nuk njihen në Shqipëri sot, që i hiqet kujdestaria fëmijës. Për shkakun në raste të tilla, nëse prindi nuk është përgjegjës dhe nuk e kërkon urdhrin e mbrojtjes, e kërkon prokurori urdhrin e mbrojtjes, sepse ka të bëjë me jetën dhe shëndetin e fëmijës, ose rasti tjetër pasaj që prokurori inicion, domethënë ai bën kërkesën në gjykat që të hiqet kujdestaria e prindëve, që do të gjithmonë, do të thotë deri në moshën 18 vjeç, apo hiqet kujdestaria, ja marrin këtë fëmijë, e vendosin në qendra për të dhe ai nuk e takon më këtë fëmijë. Domethënë që fillimi bëhet i qartë, nëse ata vjen vjet. Folëm këtë me Suelën, po nuk ndodh. Po shikoj, në Shqipëri duhet të fillojë kjo gjë, sepse në Shqipëri ka një mentalitet që prindi mund të bëjë çfarë të dojë mbi fëmijën. Po mirë, po ka një debat të mentalitetit, sepse kemi dy nivele ndërhyrje. Pra, u bë dëmi patjetër, ne duhet të reagojmë edhe duhet të marrim gjitha masat ndaj prindërve. Tash i presim që të bëhet dëmi të gjithë fëmijët, me thënë të drejtën do kemi shumë fëmijë të dëmtuar. Ndërkohë, masat paraprake dhe masat zbutëse janë kjo fushat, disi ndërgjegjësimi dhe kjo fjalë që po themi, dhe për t'ju bërë me dije prindërve se kush janë masat edukuese. Jo të gjithë njerëzit janë përgatitur për të rritur fëmijë. Patjetër, sepse të prindërosh, ti fillon për ditën e parë në momentin që fëmia ka në duart e tua. Nuk është se ka një shkollë, por ndërkohë ka praktika të mira prindërimi. Dhe ndoshta këtu duhet të ishte pastaj ndërhyra paraprake e të gjitha grupeve që janë në terren, e të gjitha aktorëve që ndikojnë tek familja për ta fuqizuar këtë familje. Për ta parandaluar këtë situatë. Për ta parandaluar këtë, sepse sigurisht dihen faktorët e rriskut. Pra, nëse ne kemi nën e cila ka shfaqur probleme mendore që në shtatzani,
apo që në një moshë më të hershme, dhe ajo sigurisht ka të drejtë martohet të sjellë një jetë fëmijë. Ajo është një familje cila ka nevojë të ndiqet, nuk ka nevojë të lihet në gjendje të lirë. Kush e ndjek këtë familje në rast se? Po këtu qëndron puna. Pra ne kemi këto njësi që janë për mbrojtjen e fëmijëve. Këto duhet të kenë dhe këtë përgjegjësi. Ne kemi një ligj që është për mekanizmin e bashkëndimit të punës, e cila thotë që ato grupet e koordinimit në terren duhet të bëjnë dhe masa parandaluese. Këto nuk e bëjnë. Nuk bëhet. Jo, këto nuk e bëjnë. Faktikisht nga terreni këto nuk e bëjnë. Pra ata nuk bëjnë takime paraprake me familjet, nuk bëjnë takime spontane me familjet për të folur në lidhje me. Ndjesë se asun se kam këtë informacion, janë pranë bashkive. Meqë ne punojmë me bashkitë, janë pranë bashkive. Pra ne kemi në bashki njësi për mbrojtjen e fëmijëve. Dhe këta do shkojnë në terren në lagje? Po. Po ata në parim duhet i dinë nga atëherë duhet i dinë nga statistikat, duhet i dinë nga mësuesit. Po pra, do të shpjegoj të lutem. Pra duhet i dinë nga qendra shëndetësore. Qendra shëndetësore, e cila e din që kemi një nënë e cila lind, kjo nëna ka shenja depresive që në shtatzani, ka nevojë të ndiqet mbrapa, sepse një fëmijë që është 3 muaj nuk di të reagojë fare, ti e mbyt në diep atë fëmijën. Pra ai s'reagon më. Sikurse ka pasur edhe raste, kemi raste ekstreme, më beso. Në Shqipëri, kemi raste ekstreme. Pra nëse ne kemi përgatitjen e duhur, paraprake, edukatën e mjaftueshme, edhe informuese, por edhe morale, për të reaguar dhe për të kuptuar se kush janë dëmet. Shpeshherë njerëzit veprojnë sepse e para kanë pjesë të kulturës, e dyta ju mungon informacioni, e treta nuk e njohin fare ligjin. Pra mungon edhe informacioni social, informacioni për të kuptuar ore kush janë pasojat. Pasojat edhe tek ti që je i dhunshëm, sepse ne mund kemi, po themi, hapësira strehuese për fëmijën e dhunuar, që në Shqipëri nuk ka. Nuk ka. Kemi një qendër SOS, kemi qendrën SOS, e cila ofron kujdese alternative. Kemi një bazë ligjore, e cila thotë që mund të ofrohet kujdestari alternative dhe të gjithë njerëzit që duan të ofrojnë një shërbim të tillë duhet të regjistrohen dhe ka edhe kujdestari alternative nga njerëz të cilët duan të tjerë, po, kujdestari në ligj, po. Pra unë me familjen time mund të them unë ofrohem për të qenë kujdestare për një dhe për 2 vite, për 3 vite, për kujtë emergjenca. Por nuk ka funksionuar deri tani dhe kjo. Nuk ka, domethënë, kemi grupe të cilat duhet ta vlerësojmë të gjën. Jo, më ndoshta edhe ka, por shumë unë do doja të isha. Por nuk është mbritur ende mënyra se si zbatohet ky plan veprimi, fatkeqësisht. Pra në ligje kemi, por në praktikë në zbatim nuk e kemi. Në përputhje me direktivat e Bashkimit Evropian. Që të vetëm të çoj konceptin deri në fund. Pra ky fëmia që përpara se të çohet në këto qendrat alternative, gjithsesi, edhe sot në Evropë lexoj një studim të fundit. Ka shumë fëmijë në Evropë dhe në gjithë botën që janë në qendra alternative apo në qendra jashtë familjes së tyre. Ju është hequr prindërve drejta. Kujdestaria. Këta fëmijë kanë trauma shumë të tjera në jetë. Dhe tashi po këmbgulet ose si më thon, në këto strategji të fundit që janë për drejtat e fëmijëve dhe për të tyre është për të forcuar familjet e tyre, për të gjetur deri ku është mundësia. Një prind i cili përbën rrezik për fëmijën, këtu nuk negociohet. Ama për sa kohë ka hapësira për të negociuar për arsye ekonomike, për arsye të veseve, për arsye të gjërave që të cilat mund të zbuten, aty fëmia ka nevojë për asistim duke i mbështetur familjen. Sepse fëmia gjithsesi pra të qëndrojë me prindrit me për të ndihmuar familja. Në shpikëqyrje, në asistencë. Jam dakord, ekstremet janë tjetër gjë. Rase ideale, ende ne kemi. Jo, kjo është ideal, kjo është asistencë. Dakord, pra, po në rasin ideal është kemi prind të gatitur. Ne Europa na duket rasti ideal. Për shembull, ne sa herë që merremi me këto raste, është akoma e vështirë që të thuash që policia e ka gjetur, ka identifikuar. Kjo është absurdi pastaj. Këtu jemi në kushtet absurde. Ne flasim në rastet ideale kur çdo institucion do ishte ashtu siç duhet. Edhe Evropa ka dështuar me fëmijët, në perceptimin tim. Ne flasim edhe për të drejtat e fëmijëve, po ende se dim sa i dim këta fëmijë këto të drejtat e tyre. Nuk i din dhe janë më të disfavorizuarit se nuk kanë të drejtë të çojnë dorën në parlament. Se ndoshta të pyesësh për shkakun nipin e Nexhit në Belgjik. E di shumë mirë se cilat drejta mund të ka. E para një herë unë në Shqipëri praktika është që kujdestaria merret vetëm në rastet kur i vdesin prindrit ose në rastet kur janë në burg, edhe s'mund ta ushtrojmë përgjegjësinë prindërore në këto raste. Kurse alternativa për të qenë kujdestar, për të ndihmuar në edukimin e fëmijëve të një familje që atë ku janë prezant prindit, kjo nuk funksionon. Atëherë në kushtet e Shqipërisë çfarë është mangut? Rasti që janë shtuar krime do thotë që gjithçka ka ndryshuar mbas 2010-s kur janë futur dhe rrjetet sociale. Që do thotë, më thonë, edukimi tani është një gjë shumë me shtrejnë. Ka kostot madhe edukimi i fëmijëve sot. A i sa i thjesht është në përmjet këtyre dhe rritja, edukimi, formimi i tyre për të përbaluar jetën ashtu si shfaqet sot në 2023 është shumë e vështirë. Dhe në të njëjtën kohë, ne nuk kemi
shoqërinë të përgatitur, as familjen dhe as shoqërinë të përgatitur për të përballuar këtë situatë. Do me thënë, evidentohen në rastet e dhunës nga shkolla. Është gjëja më e parë, se të gjithë fëmijët kalojnë në sistemin shkollor. Atëherë gjëja më e parë, le të shkojnë të bëjnë një, si thua, studim, një investigim, një sondazh në përshkolla. Konkretisht, një klasë sa fëmijë janë për shumë që ndjehen, që shihen, që prezantohen në sytë e shokve, shoqeve të klasës, apo të mësuesve që nuk janë mirë në familjen e tyre, që ndjehen të dhunuar. Munde të mos jenë të rrahur, por ata kur shikojnë që ka prindër që bëjnë shell nga mëngjesi në darkë, kur përdoren fjalë fyese, kur nuk punohet për edukimin e tyre, kur ata ju cënohet digniteti, kur ai bërtet qënë 5 mëngjezit, e ndjoj unë aty komshin, kur thotë, qo u legen se vajti ora për shku në shkollë, si mundet presës qaj fëmijë, do të thë, e fyen që 4 vjeç, 5 vjeç. Si mund të presësh që ai fëmijë do të jetë i qetë, i respektuar, me dignitet në komunikim, me rrugë të drejta. Dhe përdor fjalë të sjellshme me të tjerët, kur ai është mësuar me ato fjalë që janë normale. Prandaj them, kush i evidenton këto gjëra? Çfarë bashkëpunimi ka midis shkollës, midis mësuesit, kujdestar, mësuesit të lëndëve, drejtorisë së shkollës, etj., psikologut, asistentë sociale? Për shumë, sa mund dënohet kjo rasti? Dënohet nga 3 muaj në 3 vjetë. Deri në 3 vite. Deri në 3 vite, nuk ka, do më thënë, gjove të tëra. Edhe një letësim që i bëhet gjatë rrugës. Po, është në 120 e tëra, mundet në një gjykim i shkurtuar e tëra, po është i dënushëm. Mirë po, nuk është e perceptuar në popullin tonë që ti, kur dënon fëmijën tënë, dënohesh me ligj, nuk është e perceptueshme, nuk ka edukim të tillë. Dhe kur flasim për të gjëra, ligjërisht njihet, po moralisht praktikisht nuk është i përgatitur populli për këtë gjë. Tani për shembull të gjithë hedhin lum kritikash, mallkimesh ndaj asaj gruas shumë të drejtë në rrjetet sociale, shumë e drejtë, se ajo nuk është mirë, patjetër, ajo grua. Po edhe që nuk është mirë ajo grua. Ajo mund të ketë një fëmijë, po mund të ketë edhe 3 fëmijë. Kush është kujdesur për të, për shëndetin e saj mendor? Kush është kujdesur për kushtet sociale, për kushtet ekonomike? Kush është kujdesur që të shikojë që dalë ku jeton? Pse është kaq e stresuar, kaq e acaruar, ka probleme mendore apo ka mungesë? Në një farë forme do të thuash që është sistemi që e ka dhunuar atë. Po, pra, janë disa gjëra zinxhir, por ama që dhe vetëm të flasësh dhe mos të hysh në rrënjë problemeve të tilla, mua më duket sikur përsërisin veten. Në kuptimin që ato asistentët social të komunitetit, ato që ka bashkia, njësia administrative, a i njohin komunitetin ku ata kërkojnë vota dhe ku kërkojnë që të zgjidhen si përfaqësues i tyre. Dhe që ta njohësh komunitetin nuk është thjesht ta dish se jeton aty, po si ka kushtet ekonomike, si ka të ardhurat, sa njerëz punojnë atë familje. Nuk bëhet se këtu po diskutoni me dhe me mësuesit, prandaj jemi këtu situatë. A ka kushte ai për të mësuar? Si nuk ka kushte për të ushqyer më besa. Një studim i fundit tregon që gati 65% e fëmijëve shqiptar nuk janë të mirë ushqyer, janë të keq ushqyer dhe që këtu fillon një neglizhenca. Deri në fëmijë pa ushqyer, siç duhet, është një fëmijë i cili nuk përson procesin e rritjes siç duhet. T'ju falenderojmë për bisedën e sotme, është një bisedë që sigurisht ka raste të shumta edhe do ju kemi sërish, uroj që mos t'ju kemi për të tilla tema, absolutisht, por sigurisht do të jemi këtu për të diskutuar. Edhe për dëgjërsuar. Faleminderit juve. Faleminderit. Në fakt gjithë ftuarve, ne ndërkohë do shkëputemi, pas pak do të ndalemi tek tema e radhës. Duam që të flasim me gazetarët tanë, të cilët kanë qenë për rreth 40 orë në fakt gjatë fushatës, numrimit të kutive, kanë qenë në teren, jo vetëm ata, po gjithë stafi ka qenë në alert, duke filluar nga teknikët, nga zonja sanitare në suport, deri tek gazetarët që kanë qenë në teren pa tjetër. Po ne do ndalim tek ta të fundit, për të na treguar çfarë ka ndodhur në të vërtet në një situatë, në një incident, pra paskenat e transmitimit.